Hajdini me neve të knoqëm bashk. Po blek, autobusi me 2 drita, shkën e nalet të Stanica. Përshëndet, jemi qëtemi ku do që jeni. Ndodhemi sot në fshatin Semetisht, komuna Soharekes. Prapa mi e një pamje madhështore që jep ngjyrë fshatit. Ne po shkojmë drejt fshatit, po njoftohemi me këtë fshat, me mënyrën e jetesës, si dhe me banorët. Qëndroni me neve. Përshëndetje. A ka bujrum? Faleminderit shumë. Unë jam Dorontina, jam gazetare, kam marrë sot në fshatin Semetisht. Si je? A je mirë, si jeni? Si jeni? A jeni mirë? Mirë, faleminderit. A na tregoni diçka për fshatin? Për fshatin Semetisht? Fillimisht si jeni? Me shëndet? Mirë, kështu jemi, po nuk kam qef këtu me hinë këtë pa procedurës. Jo, unë kom ju pyet veç që shitoni, çka punoni, sa është si fshati banum, sa e kam braktis fshatin. S'ka politik. Jo, e kemi pjani që njerë mas parë kjo fshati Semetisht në vitet 58-ën e kemi pas një udhë aty shumë bashkë, vishin Këshillat e Katunit. Edhe i kum pas një theshin sa banori ka një pozë theshin atëherë, në pozë. Jo banor me gramatik. I ka, dhe me thonë, vitet 58-ën, i ka pas 340 banor. E tash 2026-a, i ka 1700 më zgabosha. Bashkë me Mërgatën. Po, me Mërgatën këtë. E brenda fshatit që janë ende këto? 640 banor. Janë. Ata tjetë këtë kanë ikë. Në Mërgim. Po, normalisht po dihet, për një jetë më të mirë. Ata cilët janë largu prej fshatit, a nuk është ka mundësia e mirë këto me jetu edhe me punu? S'ka vend i vogël nuk këtu. Këtu... Bëllë fshati madh po duket. Po, për kështu me po, a mo kontribut për me ta boj shpirtin s'ka. Nuk ka. E familjet që janë këtu, qa punojnë, me qa mirën? Kur që nësë në penzion që jemi, pak shkojmë, kemi pak vlerë, shkojmë që aty me hu pak kohën, mjëllë. Ata cilët nuk janë penzion? Ata që nuk janë penzion, jo, ka shumica moshës rinjore, këtë jenë të punu. Jenë të punu. Po besoj shumica janë në Sohareka, po? Po. Me punë të tyne? Ka në Sohareka, ka mas jenë të punu. Njëni me gjithë këto, me banorët, me zveti? Po, njëmi, këtë shkojnë në regullë, s'ka koni pa problemi. Mirë, kalojnë. Shumë mirë. Kur është ndërtu si fshat s'fundi herë kështë? Cila vite? Pa ja njësë për herë mas luftë. Dhe më për mund të që akon jere kaltë krejt. Fshati Semetisht, krejt akon, si nuk e di sa shpi kanë pështuë, që në konë krejtë... I shkatrunë tërsesht, po. Krejtë kaltë e në konë. Dhe të është për 20 vite, 25 a, ne dhe që të pari. Nuk divish me të rajtë. E ju, a na të regoni diçka për fshatin? A? Po ju, a jeni edhe ju banori fshatit? Po jam gërbet jemi në. A, mërgjimtar, ani me mërgjimtar edhe ma mirë me fol. Qësh po ju presin kur po veni në konsim? Dhe sa pa kemi po e mija për nga presin. S'po merrni shumë me vete, a? Jo, ishka një mija, vimoni sa me nga pejt mija që shdoj. Kështu mija kalojmë nga me fshat.
Na presin mirë, dalmi kështu. Në cilin shtet jeni? Jam në Gjermani. Që sa vite? Jam që 10 vjet. 10 vite, të thotë ju pas luftës. Po të masu kemi shku na. Keni arrit me u ndërtu? Do shtëpi jam i bon të sene. Bashkërit familja jeni atje. Po, këtë familja ime, tonë jemi anina. A me ndoni me u këthin na here? Po e më ndojnë, po më ka që bon ma mije, bon gjithka të sene, të sigurime. Çka nuk ju pëlqen për shembull kur vini në Kosovë dhe që kishit pas dëshirë me ndryshu? Këtu është na pëlqen me arë që pas pari rrimë s'kemi pas. Po ka marrë mazhiti të ri. Shama. S'ka pas rrimë, s'ka pas ujë. Kur marrë për shama thmija mes ata familja serën. U qoha me arë vetë. Rrugë, pishin edhe vetë, që. Ju si mërgatësa keni kontribu për fshatin semetisht? Po na s'ka ndohet diçka me dhonë, na jopmi. Dërvojnë për shama. Jopmi, nuk ka ku asnjë. Për shembull, çka keni kontribu? Gjithë për shama për këpër ujna, për rrugë ka pak kemi dhonë tonë. Sa s'ka nevojë jopmi. Sa shpesh vini në Kosovë dhe sa ju pëlqen? Po na vina 2 herë vet, 3 herë vet vim na pëlqen. Se që të imi rejtë që të kajti kemi ato shkollë, që kemi kalu me fshate, me lagat. Fëmijë keni? Po kemi, E kanë dëshirën ata marrë në fshat? kanë dëshirë. Djali edhe një vajzë, 2 vajzë kam, pa ajo është ma moha. Kanë dëshirë me darë një, pas një faj jetën, një faj kushte pak. Me hanë për shumë 1.000 euro, ose 2.000 euro mi mojë që ata këthejen. Që më s'po i këthena, që? Rroga 1.000 euro? Ose 1.500 të sigurimet, Ta gjojmë me një herë, një punë me 1.000 euro ta gjojmë një herë, veç ktheu, po vallojnë. Apo kthehesh? Më kanë që këthejet edhe shuqja. Me fol me komandantin. Me këndonë, të. Unë dëshiroj pushime të mira, ishte shumë kënaqësi, faleminderit. E kalu shimia. Faleminderit çdo të mirë. Faleminderit. Faleminderit shumë i nderuar se jemi me xhirime, po vazhdojmë. Po e shohim fshatin, faleminderit shumë për juve, çdo të mirë. Me të mira, faleminderit. Hajde, ondi, kush t'i ka fri ballonat. Fshati është me një shtrirje shumë të madhe, ka shumë shtëpi, por edhe me banor nuk janë keq. 600 banor nuk janë pak. Duke krahasuar me fshatrat e tjera që ka ndodhur ka qenë numri banorëve as 100, nuk është keq. Hajde po e komentojmë fshatin, shtëpitë e bukura, këtu diçka pas kanë fillu, a ka rrëshqit dheju apo se kuptoj, s'po di. Me siguri është pronë private, e kalon kështu. Vlen të ceket, infrastruktura është nivel, përveç kësaj trotuar në të dy anët, shumë mirë, edhe kjo pjesa sa e bukur, shumë interesant. Si fshat është shumë i madh, ka lëvizje gjatë gjithë kohës, ne jemi ende në fillim të fshatit, po shpresoj që me taku ende banor, më pëlqen kështu kur i gjej banor të bashkum, të pi kafe bashk, kanë çka me na tregu për fshatin, po edhe në rast kur nuk takoj detyrohem me ju hyne për shtëpi. Po besoj që si në fshatrat e tjera të Soarekës njerëzit si kanë me qenë ndryshe, mik pritsa, dashëm, e të respektum. Besoj që janë edhe këta kështu. Po ndëgjohen qenta. Hajde po shkojmë drejt tyre, po afrohemi, përse ofërmi. Çka është kjo? Miq pak. Se shoh ç'të. A ka rrjedhje shumë pak, pas ka rrjedhje të ujit. E rëndësishme është që qenë ka poster. Zakonisht në këso pjesë ku rrjedh ujë, mbeturina shpesh herë ndodh me pas, por që këtu qenë ka shumë poster, edhe kjo pjesa momentalisht ku jemi është shumë poster, ne do informohemi shumë shpejt, nëse takojmë banorës fjolla, se a e kanë mirëmbajtësin e fshatit apo jo. Por që deri me këtu ku arritëm është shumë mirë. Sa e bukur pjesa prapa ondit, edhe shtëpitë e bukura. Fshati e ka pozitën shumë interesante, me të vërtet. Dikon rafsh, dikon kështu rrugë për pjetë. Interesant. Këto punime me bagera, qa janë të punumër këto? Andoshta janë pajisjet e tyre, kanë ndonjë biznese në Soarek, njerëzit janë shumë punëtorë dhe kanë biznese shumë private.
Boll mirë, me punu për veti, po qa kje me punu për dikën? Kap qele tonë me punu me refitimin komplet, as nuk ka fjallas. Qend, jem të po, qeni, ma ka ndëgju zonin prej poshtë. Qëtë kodgja për vjetë e paskan, po duket se me qenë shtepit e mbyllë me kështu me dry, nuk është e ka ndonjë shej jetese aty. Por, si që ndëgjut pra edhe prononcimet e banorëve, që kanë lanë fshatin. Normalisht, nuk është kjo për të çudit, kjo ka fillu të kthehet në trend, e them kështu kushtimisht, në çdo fshat, fshatrat po braktisën me të madhe, problem ka me qenë kjo, unë çfarë them mirë është edhe viset rurale me i rujt, edhe pse mos me jetu jeta është ma e qetë, është fjala për ata cilët i kanë mundësit. Se me i pas mundësit edhe me dalë në qytet nuk shkon. Kur nuk i ki mundësit kujdes sonde se ki ka e thënë. Kemë ben. Hajde miqtë mi po shkeputemi për pak qaste për të kaluar në një pjesë tjetër, për shkak se momentalisht ku ndodhem nuk është që ka diçka që ja vlen me komentu përveç shtepive edhe rrugës. Ne gjithsesi po mundohemi dhe po volumtojmë me kaluar në një pjesë tjetër në mënyrë që me i pasqyrua dhe me i qit në pa bukuritë dhe veçoritë që i ka fshati. Rrini me neve. I ndërun përshëndetje edhe një herë. Përshëndetje. Si jeni? Mirë. Si po kaloni në fshatin semetisht? Mirë. Çfarë jetese bëhet këtë fshat? Si është mënyra? Mirë, është nuk është keq. Nuk është keq për me jetu këtu, po rinia në ka ikaj jashtë. Ja ka qenë arsyeja që e kanë braktis fshatin. Po një jetë më të mirë. Se këtë me dash me jetu nuk mundesh me bëj jetën e mirë? Këtu nuk është keq, po shka me thonë. Po dojnë hala më mirë. Ndoshta s'ka shumë mundësi punësimi, s'ka diçka qel me kështë. Atje ku aku punësimi, ato i shetën herë, ku aku balkoni sare, që ka morë 2000 punëtor, tash s'ka aty janë 100. E kanë bërë qendër tregtare ato. Qa ka brenda fshatit? A ka ndonjë ndërtim që ja vlen kështu me theksu? Ndërtim ka shtëpia, po marrojnë gërbezgjit shtëpia, ka. Që marrojnë shtëpia, për vjetë marrojnë shtëpia këtu, ama nuk rrinë. Vjenë 2 javë, rrinë edhe shkanë. Sa është përqindja përafërsisht e Mërgotës? Mërgotës këtu, shka janë rezident, janë 600 banuar, 1800 banuar i ka fshati këtë. Shumë se gjysa e pas kanë braktis fshatin. Po, një herë më shumë. Sa ka kontribu Mërgota për fshatin? Shumë ka kontribu bëllë. Në qka mas shumë ti? Në tana, në shpija. Shpijat e veta? Në shpijat e veta, se shka. Po thamë. Po, në kështu të kanë kontribuën. Mirë, është edhe kështu të shjelësin e kina, rrugët e kina. Kanalizimin e kina. Gjitha këto i keni në rregull. Kina tanat. Edhe energjinë elektrike dhe pse po e shoh shtylla është e vjetër. Energjia elektrike nuk është keq. Ako që tash ku janë kohë gërbezgjit, janë kohë pak, janë 25 orë, s'kena pas rrim, pa ndërprejnë ako, a më mirë, nuk është keq. Kuna dikojt nuk është keq. Na kështu di me i prit mërgjimtarët pa rrim. Me i shku pushimin tërë. Allah, ju ka, Allah keq ako. Për mërgjimtarë ako pak keq, ashtë që kanë shku, tash është stabilizu. Shpresojmë që ka me konë hera e fundit, se normalisht ata i presin dit me hastret kështë në orë. Qashtë, ata edhe na pi presim në orë dhe ta. Po banorët si janë këtë fshat? Mirë janë banorë. Njeni me gjithë, jeni fiset të ndryshme apo si? Me kejt, njëm, folëm, keshëm, rina, me kejt. A martoheni me zveti? Ja. Se, nuk mundeni, apo nuk dëni? Gjithë jeni një gjaka? Kejt, as me një shërë nuk martohëm, as me bëshancë, as me kosers nuk martohëm, më zvetit na. Na kejt jem bëtysh. Nga sa lagje është i përber fshati? është një 6 lagje dhe. Cila është lagja ma e mirë? Ma e mirë është e jemja, se jam e lezaj. Po punimi i tokave, sa po bëhet? Punimi i tokave pak bëhet. është lanë anash, cila ka qenë arsyeja? Është anash, toka anash. Apo pritojnë apo nuk po janë mundësi? Nuk, po s'ki gjenë që punoj tokën. Shka që për shumë, unë këtë jem t'i kam jashtë. Edhe ju po jetoni si bës. Shasim, më mirë, nuk o keq, nuk është keq, po. Kur i ki djemë t'jashtë, ti konsiderosh me qenë bës. Mirë, nuk është keq, po. Se i qojnë babes pare, i qojnë. Po qojnë, ja, për e qabë, se qojnë, po, nuk në lonë me e keq, amo.
Po, me që jemi tek pjesa Mërgatës, po du me i përshëndet Mërgatën e fshatit Semetisht, ata më kanë bo ftesë me ardhën këtë fshat, dojnë me i po shtepit e tyre, po shpresoj që kom jau qëllu me jau kop. Që ke unë shtëpia jeme këtu. Po nalte pas ke qubre, shumë gatë. Shumë mire, pas ke ta mënë si në qender, a është kjo pjesa e, ashtë me thonë qendra e fshatit? Qendra fshatit, qëtu, edhe që aty është. Qëtu. Pas këtë market. Po, kena, ta në të kena. Shtepi shëndetit? Edhe shtëpi është shëndetit e ke mos gjam njës aty. Në gjami. Po, mirë, nuk është kesh këtu, më përmerë në unë, po. Fshati e ka një shtrirje shumë të madhe, Mirë, shtepi ko. shumë. I ka 400 kusur shpi, ka. 400 shpi, 600 banor rezident. Mirë, nuk jeni keq, krahasim me fshatrët e tjera. Nuk jena keq, amo, Po shpresojmë që nuk ka me ullë ma numri. inshallah. Edhe një pyetje për fund, rini ka mbet apo shumë pak? Valo, shumë pak. Si është atmosfera verës? Po, atmosfera kur vinë Gërbëgjit, ma bukur s'ka qysh. Kur vinë Gërbëgjit, kur s'ka Gërbëgjit, kjo është ashti. Ka janë dy kjera aty, ku sa janë ka Gërbëgjit, plot të kafja ku. Plot. E keni mirëmbajtjen e fshatit, kujdeset dikosh për pastërtinë e fshatit apo jo? Ja, valla, veçka nuk kujdeset. Që ke po jo mungoj ka. Si kja për në më ngot, veçka kujdesën vetë në ka pak qështot se ja. Edhe pse ende nuk është që pashëm betulina? Bërlogin, ja bërlogin vinë e morin, komunë jam erë bërlogin. Regullisht do të premte e morin bërlogin. Po vjen kompania, po. Po, kompania. Indru, unë ju falenderoj shumë për kohën, ishte shumë kënaqësi. Që keni kohë, shkoj me pim ka një kafe. Faleminderit shumë. Qështë? Çdo të mirë. Çdo të mirë. Verën e ardhshme ky smet pushimet këtë. Shifeni, sa ndërtim interesant, nuk më pëlqej mirëmbajtja, pas kam mbeturina, por që një ndërtim si ky interesant nuk pas kam po në ndonjë fshat. Hajde po kalojmë drejt, po vazhdojmë kështu, e pas ka në marketin, marketi i parë që jem tu e po në fshat, supermarket e pas ka. Në fakt që në kam mbyll, po më duket jepen lokalet me qëra. S'po di. Nuk ka sheja që është i hapëm, që është në funksion. Marketi tjetër, market trimi, i përshëndes gjithë trimat e fshatit Semetisht. Këta e shqiptojnë disime ndryshe, Semetisht. Hajde po vazhdojmë, ka po shkojmë, ka pja moj mondi, mo ka pështjel, ka tunit qëta është i krejt, është fshati shumë i madhë, njërës mi ka qitë, ja, kohën e kemi të mirë, të përshtatshme, po besoj që edhe po një xhirimi ka me dalë bukur, ashtu si që është edhe fshati, kjo pjesa komplet është shtruar me kubza, shtëpit e bukura, oborre, pastërti gjithandej. Jem të e pa dhe xhamin, po afrohemi edhe për pak, ofër xhamis, përveç kësaj e ka dhe udën e fshatit. Sa interesant i kishtë shtëpit, kështu shumë ka 3-4 katë, shumë gjota. Shefe, kapi po mjetë ondi, sa shtëpit gjota janë, do shta janë kështu kalablek. Është një qëtësi absolute me qëtë mi. Kanë fillu me më kopë nervat, një fshat me 600 banor, mos me taku për keqardhje, ku jeni mëre banor. Po e dini kush orë më fshat mëre. Pra erdhem edhe pranë xhamis, e pas ka një objekt të ndërtum ashtë të lezetshëm. Kjo pjesa nuk është që po m'pëlqena, ondi, stop. Çka jam këtu mbeturina këtore? Do thotë thaste mbushur me mbeturina, i kanë lënë kështu shumë keq. Po ja prishin hijeshin fshatit, po si lehen mbeturinat kështu në rrugë.
nuk po më pëlqen, që të e keni një minut keqe, më vjen keq, për mbeturina e dini, në çdo fshat e komentoj. Nëse është mirë, mirë, nëse jo, po dihet. Ju kërkoj ndjes, nuk qenë ka oda, tash u afruam, ambulanta mjekësisë familjare semetisht. E rëndësishme është që edhe nëse ndonjëherë ju jap ndonjë dezinformat, unë ko me u afru pran edhe ko me vërtetu se çka është në të vërtet. Si në këtë rast mendova që është oda, por ja që qenë ka ambulanta e mjekësisë familjare, ne po vazhdojmë drejt. Miqemi në këtë fshat, më kanë tregu që është një ujvar, ne kemi një banor atje i cili është duke na pritur, po vazhdojmë kështu drejt, na kanë thonë vetëm drejt me shku nëse arrimi me qëllu edhe me gjetu ujvaren. Na pritni atje, ose hajdini me neve nëse dëni me po ujvaren, i kam po ca foto, është shumë bukur. Po shkojmë, po e komentojmë, po bisedojmë me banorin, edhe kaq. Jemi në një pjesë shumë të bukur të fshatit semetisht. Këtu pranë ne kam një banor i cili quhet Shefik Bytyçi. Faleminderit i nderuar që gjetët kohë për neve me na tregu për fshatin. Para së gjithash, unë ju falenderoj që keni ardhur me vizitu fshatin tonë. Graci. Tashti, për mi dhënë do dhona për fshatin, mas pari po tregoj që ky fshat është kryesisht i banuar me komunitetin shqiptar. Janë afër 300 shtëpi të banume, mirë po pjesa dërmuese jetojnë në Mërgim. Këtu rezident në bazë të statistikave, regjistrimi e votimit që në bo, këtu rezident janë të 600-700 banor, ma shumë s'fa. Por që një fshat mirë jeni me banor, mos u ankoni, krasi me fshatrat e tjera. Ja, mirë jemi. Sa për mirë. I ndërthum, mirë është të falenderua këtyne që punojnë botën e jashtme, të punësum shumë pak, ka i kemi 2-3 firma të fshatit, edhe ata i kanë të punësum, bukur punëtor. Të thotë i kanë banor të këtij fshati, i kanë marrë. Fshatit kanë edhe fshatra tjera. I kemi edhe 3-4 ferma, i kemi do punëtor shumë të mirë këtu në fshat. Një është fermë e dhive, edhe 3 janë me gjatë trashe. Ka qenë fshat që është kultivur rrushi, mirë po tash të migru jashtë, shumë pak kanë metë, vreshta. Edhe buqësia, si po shifet në çdo anë, shumë pak punohet toka, se nuk kemi shumë tokë pjellore, po aja që ka është në përmasa shumë të vogla punohet. Do të thotë, kryesisht jetojmë për emitenca që vinë nga Mërgata. Po më intereson fluksi më i madh që ka filluar kështu me emigrim gjatë cila vite? Po më të thonë drejtën, po më duket se mas luftës bukur shumë kanë migru jashtë. Tu mos mujt me gjetë vendin të. Po nisna vetëm nga një aspekt, kemi shkollën 9-vjeçare këtu në fshat. Tu falenderu qeverisja japoneze që na kanë ndërtu shkollën 9-vjeçare. Pas luftës kanë qenë 300 diçka nxënës, se duke kemi 150 atë. Ajo është për më të dhënë. Pastaj lufta, ky fshat ka qenë i shkromosur 98% të gjegën. Viktima kemi pas 4. 4 viktima. Shtukum, keni? Jo, po një sot dhe dit nuk është të gjetën. 3 po. Janë të identifikumi, kemi vërros. A një gjalliri 17 vjeçar, bashkëpushërini një është. Sot asaj dite s'kemi informata për ta. Banor që janë këtu në fshat, me çka mirën, çka punojnë, çka bojnë? Banor që janë këtu në fshat tregova që ata shka i kanë fermat, mirën me blegtori. Një pjesë shumë e vogël me bujqësi, tregova dhe pak me vmeshari. Po ata cilët nuk mirën që nuk i kanë
fermat e tyre, ku punojnë ata? Ata i një Se ju më tha që janë vetëm 3. Po. Ata të cilët nuk mirën me këtë veprimtari, ku kanë me 3-4 vetë në shtëpi, i presin ato remitenzat që vinë për jashtët. Shumë pak kemi, se s'ka institucione, për shembull në administrat, i kemi 4 punëtorë që punojnë në kuvendin komunal. Në arsim pak, kështu që E tash po ndolem po e komentojmë, kemi një pamje shumë të bukur prapa vetes Ojvara. Si quhet? kjo është burimi i fshatit. Burimi i fshatit. Po. Që kur është? Kjo nuk ma Që shumë vite, a? Shumë vite, që të tregon ky masivi. Se tash me hiunën në histori. Nga vjen gjithë ky ujë? Ky ujë, Nga Boron. si mas vëllonave, kur ka të reshra të mëdhaja atmosferike në rrafshin e Kosovës anena, kjo shpërthen del mbi sipërfaqe. Kur është thatësi, krojet që janë nën këtë burim, ato nuk nalën, verës. Do thot gjatë verës nuk ka ujë. Ma pak. Po, ma pak. Të falenderu këti burimi, na keme ujësjelëse në fshatit, aty, që furnizot fshatit me ujë. Këto resurse natyrore, e keni ndonjë një projekt kështu në vazhdim me i shfrytzu për të mirë, me bon ndonjë ndërtim? Ja shiqoje për shembull këtë material. Po. Tash s'po t'hiun me tregua se historitë vjetra se shkon gjatë. Është material që rrallë shohësh në për fshatrat Kosovës. Po ende, ja e shoh këto, përpara shtëpit janë marru me këto. Me qëtë material. Tash këto i keni lënë për zbukurim apo si? Këto i kanë punu dikush edhe ka njerëz që janë të interesuar, i marrin i blenë për punë të ndryshme. E kush pyetët për këto me i shit? Po nëse unë i kom nxerr pyet na unë, se kjo pronë shoqërore. Po nuk e shfrytëzon kuvendi komunale sa kush. Tash po ndalem tek raportet mes banorëve si janë. Sa jeni për njëri tjetrin? Raportet mes banorëve janë të shkëlqyeshme. Nuk kemi as kur par konflikti këtu. Kalojnë shumë mirë, gjenerata e re është për mrekulli, po më dhimsen që dita ditës sun po e gjojnë veten këtu dhe janë detyruar me dal jashtë. Përveç mërgatës që janë detyruar domosdo me dal, a ka prej atyre të rinjeve që kanë dalë suksesshëm profesionalisht dhe janë sot në Kosovë që i shërbejnë vendit? Po, kemi dhe si gjenerata, ka për shembull inxhinier ndërtimtarisë, i cili ka krye magjistraturë mi po në Gjermani. Edhe ai dëshiron të kthehen ndoshta këtu, po s'u në gjon Nuk veten. vlerësohet. Thjesht. Po, ja kemi kadra, kemi mjek, tregova, fshatit, kemi motra infermiere, 20 motra medicinali kemi pas fshati jonë. Po janë martue, kështu që... Ndërën stafi. Po, ndërën. Kjo pjesa prapa neve, deri ku vazhdon, apo është mbarimi, a ka ende shtëpi, apo vetëm këto çka po i shohim? Kjo pjesë në lindje knina, deri i afrohet fshatit Peçan. Po. Edhe në këtë pjesën knina i afrohet fshatit Kosterc dhe një shar. Pas këtë një kufizim interesant. Po, edhe në këtë pjesën knina kufizohem me afër Suarekën, se kem 6 kilometra për këtu. Nga jo çka unë po e shoh, fshati e ka një pozitë kodrino-romalore. Ashtu. Po. Në këtë vend ku jemi momentalisht vinë kështë vizitor, apo jo banorët në familje delni për qef, shëtitje? Ja, për shembull këtu të falenderua Hajde dhe po ecëm pak edhe bisedojmë. një këtu të fshatit që këta shtëpinë ku kanë, Po. edhe kanë intervenuar, kanë marrë këtu Një park të vogël. shëtitore vogël, dhe lojna për fëmijë. Edhe Nga jo që unë po shoh, fshati ka një shtrirje bukur të madhe, gjë që mundeni me investu, me bë projekte ma madhore, më jep edhe një bukuri halo më shumë se që e paska. po shpresoj. Jem gabim? Jo, shumë mirë ke. Unë po shpresoj që gjeneratat e reja, vitet që vinë, shpresoj që dikush do t'i qelë syt pak më shumë, edhe t'investoj këtu, edhe të kthehen ata nga mërkata, dhe ta çojnë një jetë dinjitoze në këtë fshat. Qaj për këtë pjesës komunës, sa ka bashkëpunu me Po, juve, komunja sa mjaft, ka punu për ka fshat? punu. Ja i shiqoni për shembull të rrugë.
Në gjitha rrugët. Gjitha rrugicat në përfshat janë me kubzat shtrume. Presim që nga Suareka, hymja e fshatit, edhe atje të lumi poshtë, është ndërtuar një rrugë alternative me lidhje me të fshatrat tjera. Nina, mirë është. Megjithëse pritet më bëma mirë, pritet. Të mirët nuk ka skej. Martesat i bëni? Po. Brenda fshatit martuni me zveti? Jo, se i kem vetëm një 10 familje me mbi Gashi, të tjerët janë Bityq. A jeni krejt nga ky fshat apo ka të ardhëm? Vetëm ata të familjes Gashi. Thuhet se janë të ardhën nga, nuk e di bashmirë nga, po ata janë Gash, mirë, po nuk martohen. Sa i respekt, ha? Po, shenët. A këta tjetë, fshati Semetisht, Kosterci, Nishori, Breshanci, Kravasaria janë Bityq. Si fillon një ditë në Semetisht? A mi thos Semetisht, a Semetisht? Jo Semetisht, po Semetisht. Po nëse shqiptojmë i thuhet. Po ja qesëm nashta një 2 pika. Një 2 pika? Qështu? Shumë mirë, unë po shoh shtëpit e bukura, përveç mërgatës, po besoj që janë disa dhe nga banor që jetojnë këtu, se dhe ju punoni, gjallënoni. Ja, thash, se për shembull, ja shiqoni këtë shtëpi këtu. Ata kanë një banor mrena, 2-3. A ju dallon diçka juve prej fshatrave të tjera të kësaj komune? Me të thonë drejtën, na dallon nashta vetëm ujë që kem pak më shumë. A ne? Mjaft është ujë? Mirë. Shumë mirë. Unë ju falenderoj për kohën, ishte shumë kënaqësi. Edhe unë ju falenderoj juve që keni ardhur na vizitu. Ju presim sa të vini me kënaqësi. Kënaqësi është edhe unë jam. Faleminderit shumë. Mirëmbëjtje. Miqtë e mi, sa shpejt kaluan minutat përgjatë qëndrimit tonë ditor sot në Semetisht të Suarekes. Po du me ju falenderu para se me u përshëndet me juve. Faleminderit përzemërsisht që qëndroni besnik çdo herë ndaj nive. Ne takohemi në fshatin e Radhës. Deri atëherë, mirëmbëjtje!